Dua të falenderojsh në radhë të parë Bashkimin Evropian, mekanizmat e tij, zyrën e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë për një përgjigje të shpejtë në ndihmë të Shqipërisë për të përballuar këtë situatë të pazakontë të zjarreve që ka përfshirë gjithë rajonin tonë. E padyshim dy vende anëtare të Bashkimit Evropian, miq dhe partner të Shqipërisë, Hollandën edhe Çekin, që menjëherë u ofruan në përgjigje të kësaj thirrje me dy helikopter Chinook nga Holanda dhe një helikopter nga Çekia, të cilët, po e them edhe një herë, edhe këtu publikisht kanë bërë një punë heroike. I dedikojmë një pjesë të mirë të suksesit të deri tanishëm dhe padyshim tani që flasim ata janë ende në punë. Një helikopter Chinook është duke punuar në lartësitë në malësitë e Kukësit, në Runë edhe në Thirrë. Një helikopteri çek është duke punuar në Lezhë, ku kemi vatra serioze, disa vatra serioze zjarri, dhe helikopteri i forcave aerore Cougar është duke punuar në zonën e Pukës, ku dhe atje kemi zjarre serioze që ende nuk janë vënë në kontroll. Ishte lajm i jashtëzakonshëm, i shkëlqyer dhe dua ta falenderoj përsëri zëvendës ambasadorin e Hollandës, shtetin holandez, për shtyrjen e afatit të mbështetjes të dy helikopterve Chinook deri në fund të gushtit. Pra deri në fund të gushtit ne do të kemi në flotën tonë të ajrit edhe të forcës sonë të përgjithshme, pra toksore të Ministrisë së Mbrojtjes, të bashkive, të agjencisë emergjencave civile, të zonave të mbrojtura, të forcave zjarfikse, të vullnetarëve, të cilët jemi bërë tani së bashku për të përballuar të situatë. Natyrisht që kemi, besoj, bërë më të mirën për të kombinuar ekspertizën e vënë në dispozicion nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, një grup i shkëlqyer profesionistësh që po punon pranë nesh, si dhe forcën e ajrore të vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian. Flasim për disa helikopterë, por në fakt prapë atyre është një ekuipazh, është një kontingent i tërë ekspertësh, janë 50 profesionist vetëm nga pala holandeze në mbështetje të operacionit që zhvillohet këtu.